Happy Halloween month. Happy Halloween. Happy haunted. Just got Christmas met Roth. Tani dieki mi pasen Halloween home tour me first day in October. The tesh specialist you couple chu the po e shoshe po e shikoni. Tani sot do ndryshon diçka, do të bëjmë diçka e të shohim si do të fillon edhe kjo ditë. Okej, unë dua t'ju tregoj diçka se qito po du me largu. Qështët nuk po du me pas mo, po du me regullu, përshkak se kjo është njona new. Jo kjo, po kjo tjetra. Kjo është new decor for 2020, Halloween 2020 decor new, kjo. Halloween new decor 20, kjo bad. Këtë, this bad, këtë dhe something new today, që e mura, ja shiko e mura këtë, këtë, që shtët me këtë, këtë, shiko se sa e bukur, sa e mirë, dhe të shohem se, shtu po thë 61 me 600, dhe të shohem se, sa është kështu të këqyrim, qëto, po du me vendosën tani qëto. Qështët, ndoshta mi largu këtu dhe me vendosën që aty naltë. Kështë që s'poti se përshkak se këtu si fleta këtu, mi largu edhe me bu vetëm si të sesë kështë. Kështët, të shohim se si do të bëhet. Shiko se sa i gotë qinka kjo. Gjitha kështët, por edhe i gjonë. Shiko, se sa i bukur qenka. Kështu që tani po du me vendos këtu dhe s'po ti qush mi apu me lonë kështu të ma të gjon aty dhe mi a vendos dritat dhe fletat. Shiko, se si u bu tash kështu të bukur fantastike këtu të to kakështu uej sa bukur po nuk përdi amelon tash mi a vendus edhe këtu amelon që shtot pa këtu fleta kështu që të shohim se pi a vendus e njerë fletat edhe macën e zez në alta të se vendusa edhe ata. Kështë që po duket si perde. Kështë që në dimri kur është që nuk i lëshoj, nuk i hapi dritarën, atëre lëshoj perde ndi në gjysto dhe rinë bukur si perde kështë të. Bukur fantastik. Okej, okay, ja ku bo edhe këtu kjo pjesa këtu, e vendosa përsëri këto këtu vetë. Tam qka ja shtuva këto këtu dhe tani përin shumë bukur, shumë mirë, fantastike, kjo pëlhur, por unë e qka buna i vendusa edhe këtu, ama vetëm në gjyrat e zeza ja larguva, kështu që se s'po duken të zezat, kështu që shiko se sa bukur po duken në gjithan di, kështu edhe këtu dhe tani fantastike bukur një dekor për Halloween e komplisi vjet, kjo është e treta, kështu që shumë e bukur e gotë diri atje poshtë edhe këtu e gotë diri atje poshtë dhe shiko se sa më bukur po duket. Kurse tani përdu qito me pakës mi a largu dosane përshkak se nuk po më vinë. Kështë që përdu me largu qito, përdu me largu qito edhe qito, përdu me largu qito përshkak se nuk po më vinë, përdu me largu qit luk edhe përdu me largu qito mos qështët edhe qito. Vendos me qëta, qështë të dërshka po të me largu dhe të shohem me regullu. Okej, okay, ja dhe kjo po këtu, të më dhënë vetë të milash qirint, kështë, shiko se sa bukur përrint, këta është të këtej qështë, edhe që të duhet një qiri qëta mi a vendos këtu, e këtu me vendos një matë madhe, dhe qështë të bukur po duket edhe kjo këtu, shiko se sa fantastike.
Bu kurtaş da talim kustat. Ia tani pa dieli, kur vetëm dieli përfundaj, shikal se sa bukur po duket dhe se sa mirë, fantastike, shumë shumë bukur tani. Deri poshtë dhe fantastike po duket. Okej, jak jemi këtu dhe Jakubo e përfundoj këtë video këtu, shiko se sa bukur përin tani kjo pjesa këtu dhe me të zeza fantastike, bukur shumë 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 përin dhe shiko se sa bukur shumë shumë mirë këtu. Kjo është pra edhe e tëra saj përket, kështu që tonë ka vazhdojmë me vitën tjetër të tomorrow me të tjetër.